Pesha e Letrës. Poezi nga Robert Gjaxho. Një grua jetë varfër, të ligur, pa fjalë. Lufta i kish marë burin me gjithë djalë. Tre vajza jetime me të kishin betur, pa bukë, pa zjarë, venitur e tretur. Vajza e madhe kaq kohë e sëmurë, pas vdekjes së tyre nuk foli më kurrë. Dy vajzat e tjera, në mëshirë të fatit, luteshin për motrën ke koka krevatit. Ishte ditë krishtlindje dhe e zeza nën, s'kish për fëmijët as bukë për të ngrënë. Ndaj e pa të udhës të shkojnë në market, ti lutej pronarit për fëmijët e shkret. Por vajza që s'fliste pa fuqi e brisht, shkroi dy gisht letër për Jezuin Krisht. Dhe i tha të jëmës, ja parat, ke plot, mesazh për pronarin nga i madhi Zot. Hë, i tha bosi, në port kur e pa, erdhe sot të lypësh, dhe sot s'ke para. Dhe gruaja i tha, syt mbytur në lot, pati lartë të gjitha, siki nga kjo bot. S'të jap dot, tha bosi, edhe në makthen, se më vete tërë stër viti që vjen. Gruaja nxori letrën, ja vuri ndërduar, lexoje, ju lut, vajza e ka shkruar. Mirë, tha padroni, pasi e lexoj, do marrësh aq buk sa kjo të peshoj. Mori një buk bosi, e vun në kandar, në krah tjetër letrën dhe qen barabar. Jo, tha i habitur, unë nuk jam sylesh. Vuri dhe dy buk dhe prap baraspesh. Dhe u drodh bosi, çdo gjë ishte qartë. Merri, i tha gruas, janë dhurat nga lart. Me zën që i dridhej dhe bukët në duar, Mirania e pyeti, në letër ç'ke shkruar? Dëgjoje, tha bosi, letra ja se ç'thot. Bukën e përditshme jep na neve sot.